Медресеа Гjithshe Shamia me rastin e festës së 7 mars, dhe njëkohësisht në kuadër të 25 vjetorit të themelimit të kësaj medreseje, ka organizuar aktivitetin takim brezash. Në fjalën përshëndetse, drejtori i medreses Gjithshe Shamia Kutim Dërvishi bëri një falënderim për të gjithë mësuesit e kësaj shkolle për kontributin e dhënë ndër vite në mësimdhënie. Të nderuar koleg, me punën, pasionin dhe dashurinë për profesionin, për dijet dhe për nxënësit, ju i keni dhënë një vizion të shkëlqyer traditës së kësaj shkolle dhe arsimit në medrese. Gjatë misionit fisnik, çdo orë dhe çdo ditë pas dite, ju keni provuar se keni garantuar suksesin e kësaj shkolle. Bashkërisht, me kontributin tuaj, ne kemi afruar dhe po afrojmë çdo vit më shumë mësimin dhe edukimin në medrese me standardet më të mira të arsimit kombëtar dhe bashkohor. Kryetari i shoqatës Istanbul Ritvan Seferaj u shpreh se kjo shoqatë mbështet fuqimisht medresen Gjithshe Shamia dhe theksoi se qëllimi i medreses që nga themelimi i saj është nëpërmjet shembullit dhe këshillës të nxjisë tek njeriu dëshirën për të shërbyer në dobi të së mirës. Synimi i medreses nuk është të ndryshojë njeriu drejt për drejti, por që me shembull dhe këshill të nxjisë një val për jetimesh të brendshme dhe një vendim fare të vogël në dobi të së mirës së përgjithshme. Shoqata Istanbul ka patur dhe do ketë për herë privilegjin e madh të mbështesë këtë institucion vlerash dhe punën e mrekullueshme të kësaj elite. Prej 25 vitesh, medreseja Gjithshe Shamia në qytetin e Shkodrës kontribuon në edukimin e brezave të rinj.